vërtet që Edi Rama kërkon të mbuloj me propagandë të rrezikshme në kurriz të jetës së qytetarëve dhe zhvillimit të vendit. Nga një ranë një popullsi aktive, sidomos rinia që largohet për shkak të keqeverisjes dhe mungesës së shpresës dhe si një pjesë aktive ndikon drejt për drejt në ngadalësimin dhe zhvillimin e vendit dhe plakjen e tij. Dhe nga ana tjetër një popullsi të ngurtësuar në banesa të mbetura bosh e të braktisura apo dhe në ndërtesa të reja të mbetura stok të ndërtuara përmes pastrimit të parave të ardhura nga burime të dyshimta. Qytetarët shqiptar nuk e meritojnë qeverinë e korruptuar të Edi Ramës. Të rinjtë meritojnë shkollim, punësim dhe jetesë të mirë e me dinjitet në vendin e tyre. Alternativa jonë për një qeverisje të pakorruptuar dhe me fokus qytetarin dhe zhvillimin shpëton vendin dhe fut atë në shina normale. Shqiptarët meritojnë më shumë, Shqipëria meriton më shumë.